Në vazhdim e ciklit të konferencave të drejtorive komunale, sot drejtoresha e zhvillimit lokal ekonomik, Valbona Tahiri, ka paraqitur punët dhe objektivat nga kyresor për periudhën 5 mujorshe të vitit 2019. Tahiri ka potencuar se sa i përket investimeve kapitale, Drejtoria për zhvillim ekonomik gjatë kësaj periudhe ka filluar punimet në tregun e gjelbër, i cili si pasaj është i standardeve evropiane, e që do të gjenerojë edhe vende të reja pune. Gjersa ka informuar se së shpeti pritet edhe ndërtimi tregu të kafshëve që ka ap shifrën e rrëth 260.000 euro, shumë kjo e ndarë nga Ministria për zhvillim. Është përzgjedh për financim nga Ministria Zhvillimit Rajonal, si rezultat e aplikimit me sukses në programin për investime kapitale të kësaj ministrie, projekti ka vlerë 260.000 euro, ndërsa ministria do të financoj në shumën prej 80.000 euro. Të dyja këto tregje do të jenë moderne dhe do të hapin mundësi të reja punësimi, kryesisht për bojqë të cilët sigurojnë të ordrat e tyre për mes bujqësisë dhe blektorisë dhe kështu duke nxitë edhe ndërmarrësinë në këta sektor të ekonomisë. Ndër projektet e rëndësishme të investimeve kapitale në komun, drejtoresha Tahiri ka përmendur edhe marrëveshjen e ndërtimit të impiantit të ujrave të zeza me kosto prej 26 milion euro. Investim ky që po bëhet i pari në nivel lokal pas qendrës së Prishtinës. Projekt tjetër i cili është në fazën përmbyllëse, Tahiri ka përmendur atë të lumit Mirusha. Është vazhdimi punimeve në lumin Mirusha dhe javën e kaluar është në shkru marrëveshja për financim ndërmjet kryetarit komunës zoti Aziri dhe ministrit zoti Matoshi nga Ministria Mjedisit për të financu projektin për këtë vit në vlerë prej 250.000 euro. Për të vazhduar me projekte tjera të rëndësishme, drejtoresha e zhvillimit ekonomik ka nënvizuar projektin e eficiencës së energjisë. Është finalizu dokumenti plani veprimit komunal të eficiencës së energjisë për periudhën 2019-2021. Në këtë dokument janë planifikuar që të merren masat e eficiencës së energjisë në 7 objekte komunale e që janë kryesisht shkolla. Për momentin jemi duke përgatitur projektin për aplikim në fondin kombëtar të eficiencës së energjisë me shkollë dhe kemi përgjithë shkollën fillore Vebe Ibrahimi në fshatin Uglar. Sa i përket partneritetit publiko-privat, Tahiri fillimisht ka njoftuar se komuna ka ndërprerë kontratën me kompaninë Ekohigjena. Ne dje kemi dërgu një njoftim partnerit privat Ekohigjenës, Zotit Mosër, për njoftim për ndërprerje të kontratës të partneritetit publiko-privat me këtë kompani. Ndërkohë që ka theksuar se në kuadër të programit të partneritetit publiko-privat, Drejtoria për zhvillim ekonomik janë në zhvillim e sipër të studimit të fizibilitetit për investime në turizëm. Për projekte në fushën e turizmit, energjisë, infrastrukturës biznesore dhe sportive. Realizimi këtyre studimeve do të krijojë mundësi për investime përmes partneritetit publiko-privat për zbatim të projekteve zhvillimore, duke bërë kështu komunën e Gjilanit një komunë atraktive për investime dhe për të rrisit e investitorve vendor dhe tuaj. Drejtoresha Tahiri gjithashtu ka përmendur edhe aktivitete tjera që ka kryer kjo drejtori, si që është ndarja grantit për 12 të rinj për vetpunësim, program ky i financuar nga USAID dhe implementuar nga organizata Gjermane HELP. Pastaj, panajiri i punës, si dhe aktivitete tjera në kompetencë të këti dikasteri. Ajo gjithashtu ka përmendur se në bashkëpunim me Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë do të organizojnë panajirin e radhës gratë në biznes që pritet të mbahet gjatë muajit korrik, më sakt në datat 17, 18 dhe 19.